Do të hapim tradicion informativ me një zhvillim të fundit që vjen nga qyteti i Durrësit, ku dyshohet se një kontejner me banane u gjeti i hapur dhe dyshohet se mund ketë patur edhe tentativa për shitje droge, por për më shumë kemi dhe kolegun Artur Korriku, i cili do të na raportojë në këto momente në lidhje me këtë ngjarje më të fundit që ka ndodhur në qytetin e Durrësit, ku janë arrestuar 20 persona, punonjë sigurie portual, por edhe operator. Gjithçka në fakt ka filluar një ditë më parë pas dyshimeve që kanë ardhur se mund të ketë patur edhe problematika në lidhje me këtë kontejner dhe ka qenë mungesa disa arkave në kontejner me banane në portin e Durrësit, e cila ka bërë që të reagojnë dhe institucionet duke vënë pranga 20 persona me styre 16 punonjës sigurie në portin e Durrësit, dy operator firme dhe punëtori kompanisë me shoferin që prisnin ngarkesën me banane në port. Ata akuzohen për veprën penale, shpërdorim të detyrës dhe thyerja heqja zëvendësimi i shenjave të sigurisë autoriteteve doganore, pasi një kontejner i ngarkuar me banane u gjet edhe i hapur dhe, siç e tham më lart, mungonin edhe disa arka. Kolegu Korriku në këto momente është drejt për së drejti nga qyteti i Durrësit për të raportuar diçka më shumë në lidhje me këtë operacion që ngrëhije dyshimi. Artur, të përshëndes, jemi drejt për së drejti në këtë edicion informativ. Çfarë mund të themi në lidhje me këtë operacion që policia ka reaguar më njëherë? Përshëndetje, si thot edhe juve, ka qenë një shkelje në detyr, pasi janë shkelur protokollet e mirëfillta të funksionimit të punës në terminalin e kontejnerëve në portin dytar të Durrësit, ku janë përcaktuar me protokoll që asnjë ngarkesë që vjen në këtë port nuk mund të hapet pa praninë e doganierëve, pa hequr pluhçet, pa ka protokolle tepër strikte të cilat përcaktojnë mënyrën se si do funksionoj. Pikërisht janë shkelur këto protokolle, pra mungojnë pluhçet, ku mungojnë pluhçet, mungojnë dhe vulat, pra ka hije dyshimi se mund kemi të bëjmë edhe me veprimtari të palishme, siç thotë edhe juve që më parë. Pikërisht kanë qenë doganierët ata që kanë konstatuar në terminal këtë kontejner, i cili ka qenë i mbushur me banane, që pikërisht mungonin vulat e sigurisë, pa i mungonin plumçet, sepse çdo ditë sa ku fillon puna me proces verbal habe plumçet, bëhet shkarkimi me gjitha dokumentacionin për kadrës dhe më pas pasi mbaron puna, mbyllet pa me katër plumça, pra me katër vula kontejneri dhe rrin në rrugë në konservim pikërisht nga rrojët e sigurisë portuale, cilët janë pajisur me gjithë arsenalin e mundshëm teknologjik për të ruajtur para këtë pasuri këto ngarkesa që vijnë dhe që janë në terminalin e kontejnerëve. Pikërisht njëri prej tyre, i cili ka qenë në proces punimi, është gjetur i pa plumçosur dhe në këtë mënyrë është hedhur i dyshimit se kemi të bëjmë me vulnerabilitet palishme. Në këto kushte, task force e sigurisë që është instaluar prekohësh në këtë terminal, ka operuar duke marrë në konsiderat të gjithë personilin e shërbimit që ka qenë aty, plus punojësve të firmës që operon në terminal, të cilët kanë ngarkuar me përgjësi e lidhur me këtë parregullsi që është konstatuar dhe ka bërë arrestimin e tyre në flagrancë. Një pjesë e mirë e tyre janë arrestuar me akuzën se përveç se kanë shpërdoruar detyrën, kanë bërë edhe tjetërsimin e bulave, pra si të shenjave të veçanta etj. Ndërsa një pjesë tjetër vetëm për shpërdorim detyrë parë nuk kanë qenë vigjilent në kryerjen e detyrës. Ata të gjithë janë në proces arrestimi dhe do të merren intervistë nga hetuesit e task forces për të përcaktuar rolin e secilit në këtë afer, po themi në fojza, që ka hedhur jo pak jetë dyshimi lidhëm me ndë një përmëtari të palishme. Dhe të shërë që dhjetë është sekuestrimi, sepse ajo zonë është plënë dhe kamera, ka shumë kamera sigurie, pa porti është rrethuar, përse do mos terminali kontenjerve, pa terminalet janë të monitoruar nga një rjetë i madhë, kamera është cilë dhe të hedhin dritë, besërën bëgjitë shka që mund të kemë dodhër, pa shëlloj shkelle regulli që ka aty, dhe ndërkohë që po merren me radhë të gjithë deklaratët e këtyre punonjësve, të cilët tashmë janë të akuzuar, siç thash, për dy akuza, edhe për shpërdorim e detyrës, por edhe për prishjen e vulave të këtyre kontejnerëve. Kjo nuk është ndodhur ndonjëherë në fakt në portin dytar të Durrësit, është një shkelje sa e rëndë, po aq edhe e pastuduar mirë, sepse është diçka që e verifikueshme nga çdo që do vinte
që të fillohet procesin e punës në tunë, do e konstatante mungesën e vulleve, sepse, si që thash, do dhe njerëz vinë, bëjnë shplumosjen e këtyre, dhe më pas fillon përpunimi i malët që është në rast, që është janë bananët. Kjo është paka shumë gjithë situata, kuptohet që më portë është regjim biz, nuk lejo njerit putë është bëndë, se do më terminal, para ka roje, përveç rojeve të sigurisë, Portuale janë dhe policia, për është dhe forca që shëgjëron task force-ën kudo, që ka bërë shqipun hermetizimin dhe gjithë shka aty brënda po zhvillohet në kushtet e një konspiracione, si shtashtë. Mirë të falenderoj për gjithë këtë informacion, sa po të ketë edhe të reja të tjera, kërkoj me një linjën për të lidhur dhe për të përcjellë më pas edhe publiku, ndo një zhvillim të fundit në lidhje me këtë episod që është e gjithësuar sot në Durrës.